Këtu në studio, një aksion i gjeri policisë e Kosovës për kapjen e personave të dyshuar për grabitjen që ndodhi në një argjentari. Si e pat aksionin e sotëm të policisë e Kosovës, ku arriti ta neutralizoi njërin nga të dyshuarit, katër të tjerë arrestoi dhe një prej tyre arriti t'i largohet, t'i ikë policisë. Ishte një aksion shumë i mirë i policisë e Kosovës, edhe në kohë, edhe në efikasitet, për arsye se në grupe të strukturuara kriminale planifikojnë çdo gjë dhe të arrish që një grup të strukturuar kriminal ta identifikosh, ta lokalizosh brenda një jave është vërtet një punë e mirë e policisë. Gjithashtu mënyra se si u organizua aksioni i sotëm në neutralizimin e këtij grupi flet për një polici e cila është profesionalizuar, e cila është e mbushur moral për ta kryer punën dhe misionin e saj për çka edhe kanë vënë mbetimin. Zoti Gajtazi u tha se ky ishte një rast goxha kompleks, e grupi që kreu këtë grabitje ishte mirë i përgatitur, i strukturuar dhe i organizuar deri në detaje. Pra, kapja e një personave që përbëjnë këtë grup tregon se policia e Kosovës është e aftë të hetoje këto raste komplekse? Po, gjithsesi, nuk është rasti i parë, kemi raste të tjera në të cilat policia e Kosovës është tregu efikase. Tani njerëzit tanë kur flasim për çështje të tilla kriminale të këtij niveli, më tepër flasim prej letërsies, prej ndjenjes së filmave, ndërkohë që puna praktike në këto aksion është mjaft e vështirë për arsye se një grup i strukturuar kriminal është gjithmonë është një deri në dy hapa para veprimit të policisë, për arsye se ata kanë objektivin ku do të shkojnë, kanë të përgatitur terenin paraprakisht, kanë mjetet logjistike dhe kanë informacionin. Ndërkohë që policia në pjesën më të madhe të rasteve për aktet e tila kupton vetëm kur veç fillon aksioni kriminal, prandaj ne duhet të mburremi me këtë institucion që kemi dhe qytetarët e Kosovës, pavarësisht se policia e Kosovës ka problemet e veta, si që ka probleme çdo organizatë e tillë, prapë se prapë ne duhet të mburemi që kemi një strukturë të tillë që siguron jetën dhe pronën tonë. Megjithatë, zoti Gajtazi e potencuar përpara që njërin nga të dyshuarit, që po konsiderohet ndoshta që është i dyshuari kryesor, arriti që të largohet nga vendi i ngjarjes. Këto janë veprime që i determinon organika e betejës, dhe është normale që të ikin një kanë mund të ikin edhe të gjithë, i gjithë grupi kanë mund të ikë, për arsye se është në kuadrë të organikës së betejës, është problem planifikimi shpejt, pavarësisht se sa je i trajnuar për këtë punë, grupi kriminal ka llogaritë dhe atë pjesën më kapitale, si që do ta quaj pjesën e evakuimit në rast një përballje të tillë. Ne duhet të jemi të vetëdijshëm se policia, pavarësisht se ka shku në vendin e ngjarjes e përgatitur, nuk ka shku me qëllimin që të vras ndonjërin prej pjesëtarëve të këtij grupi, po ja që organika e betejës ka ndiku që të ndodhë dhe një vrasja, po ka ndodhë një plagosje. Do thotë, këto janë gjëra që janë kolaterali i asaj që quhet betejë taktike në rastet e tila. Ndërkohë,
ka pasur në një forme, si themi, akuza nga shoqëria civile ose nga njerëzit e thjeshtë se pse policia e Kosovës nuk sulmon ose nuk përdor armë në drejtim të keqbërësve të atyre të cilët edhe i sulmojnë. A ishte kjo kundërpërgjigje pra që kur është në rrezikshmëri të madhe policia e Kosovës, edhe këta i përdorin armët dhe a duhet që të jenë si themi ndoshta më rigoroz dhe kur përballen me sulme të tilla të përdoren armët e tyre? Tash që se i referohemi i rastit të Suarekës, por edhe rastit të para dy viteve në Istok, policia i ka përdorur armët si pas procedurës standarde të përdorimit të armë. Mi po, keqbërësit, ose grupi kriminal... Zotë Kajtazi, për rastin e Suarekës, nga videot që dolen nga kamerat e sigurisë, në një formë pa të kritikuar policia Kosovës se nuk reagoj, pra në proporcion me atë çfarë kishin sulmuesit, grabicit. Tani edhe rastin në Istok, edhe rastin në Suarek, policia ka pas disa vantazh në raport me grupin kriminal, për arsye se grupi kriminal ka qenë i pajisur me armë automatike nga familja e AK-47-it, ndërkohë që policët e patrullës janë të pajisur me pistoleta dhe avantajë i grupit kriminal është në faktin se spari preda që fluturon nga tyta e automatikut, pushës automatike A-27, ka shpejtësi dikun rreth 600 deri në 680 kilometra për sekundë, ndërkohë që preda që fluturon nga pistoleta standarde e policisë së Kosovës ka, do thotë, shpejtësi prej 320 metrave në sekundë, falni, dhe kështu që do thotë avantazhi është shumë i madh. Do thotë kjo është e para. E dyta, avantazhi taktik tjetër është se shenjestrimi nga Kalashnikovi është më efikas sesa shenjestrimi nga pistoleta. Avantazhi tjetër është për arsye se larësia hedhjes rreth nga pistoleta dhe nga arma pusha automatike është shumë e madhe dhe treta është qitja automatike që ka AK-47 dhe qitja gjysëm automatike që ka pistoleta. Kështu që ajo që do duaj të jetë praktikë është se policia Kosovës, njësitë e patrollës, duhet që në kuadrë të armatimit personal në bagazhin e e automjetit me të cilin ndërhyjnë në rastet e tilla të kenë edhe armë të gjata me të cilat do të përdorin forcën proporcionale, do të forcën atën që është adekuate për të neutralizuar një grup që pare ka qenë kjo. Pra, po thoni që gjaja e sotit, pra ndërhyrja e policisë dhe efikasitetit tyre, erdhën ndoshta për faktin se ishte bërë boll me grabitje, pra ndodhi në Feriza i ku sulmuan policët, ndodhi pastaj në Suarek dhe ndodhi edhe në Bram, siç u tha, kur në një tentem grabitje ose një grabitje një grua po ashtu vdiq. Dhe më ndoni se tash këto raste në një farforme mund edhe të zvoglohen, të minimizohen, sepse mbase grabiçarët mund ta kuptojnë se përfundimisht mund vritin nga policia. Kjo nuk ky shpeshtimi i akteve kriminale ose i plaçkitjeve që në gjuhën popullore emërtohen nuk është pasojë veprimit ose mos veprimit të policisë, është pasojë një gjendje të përgjithshme sociale e cila është determinuar nga kriza në radhë pa dhe ekonomike e cila ka kaplu vendin dhe e dyta faktori është se grupët kriminale kanë mundësi të posedimit të armëve të shkatërimit të madh në mënyrë shumë të lehtë për shkak të stoqeve të armëve që kanë nga luftave dhe ky kombinim, do thotë këto kushte favorizojnë rritjen e kriminalitetit në Kosovë. Përndryshe, policia Kosovës vuan nga ndikimet që e pasere ka politika të ajo, vuan nga
ndoshta nga mungesa që ka në pajisje, në automjete, në logistik, në përgjësi, mirë po, ajo, kjo polici, kështu si është profesionale, është e motivuar dhe është me plot moral për ta përmbush misionin e vetë. Dekatas, ju falenderojmë shumë për këtë inkuadrim dhe për këtë kontribut në kuadrë të edicionit special. Ju përshëndes dhe juve dhe gjithë shikusit tuaj. Natën e mirë. Në ndërkohë, Shkodran pikrisht aksionin e sotëm të policisë o Kosovës, për të cilin diskutuam deri tani në studio, pra për kapjen e personave të dyshuar, për grabitjen e armatosur, e kanë lavdruar shefat e grupës.